Personat me aftësi të kufizuar në Dibër i zunderën krye bashkiakut Rahim Spajiu. Të mërkurën ato protestuan para zyrës e kryetarit për mungesën e ndimave nga bashkia e Dibrës këtë fund vit. Ata thanë se bashkia ka shpërndar disa ndima për fund vit, por janë bërë diferencime të parësueshme. Ne dum ato drejtën tonë. Ushimet na japse, ka nërë gjitha të ushime, di makinatikë. 33 në mund bashki. 33 në gati. Po 33 në gati, për të mape dhe ushimi, që ndalin ndimat. Kem për gjës marë, ndime gjë, jo, shpoja më shenë, ku jetoj, unë ku haun, jo, jo, unë se kom 150 lekëshe, me mbra, për zëti. Qele që, me shtja marë, pravizumi, me shtja marë, me s'kimi bukër mrejë, në plakë. Ata thanë se nuk kanë asnjë mundësi që ta festojnë vitin e ri, ndaj kërkojnë diçka nga bashkia. Keni mundësi me festu festën? Jo nuk kemi, pra ne korrekt, të ta presë nën kryetarin, ti thamë që kanë nën ndimat dhe unë e du. Jo vetëm për kraja, për dhe ne invalidët. Po, e na unë që ashtu jam, po si kjo zonja, ashtu jam shpi me qira, pa banuqme, atë në zonë edhe shpi atë në zonë. Asë vest, asë shpi, asë buk, asë një zonë, pa pension, pa rrët, me një asë. Ora News u mundua t'i kërkoj një prononcim kryetarit të bashkisë Rahim Spajiu, por ky i fundit refuzon që të flasë për këtë problem.